Doktor, e nisem duke folur për mitin. Thaat ju që moshat e cilat janë moshat të thyra, janë edhe më të shqetësuar disi për tensionin e syrit e bisedojmë me njëri tjetrin. Po cilat janë ato shenja të para që ne duhet të bëjmë të vërtetë me rak se mund të kemi tension syri? Fatkeqësisht, nëse i dallojmë dot, ë? Eksakt. Aty do dal në rastin e tensionit të syrit. Fatkeqësisht, jo rastisht quhet hajduti i heshtur i shikimit. Sepse nuk ka një shenjë të shpejtë apo një shenjë të menjëhershme që ti ta kuptosh, edhe thua që shikoj se un pas kam tension syri dhe të shkoj direkt te specialisti. Fatkeqësisht nuk funksionon kështu. Kështu që shpreha që është përcaktuar shumë saktë, pa është një vjedhës i heshtur i shikimit, sepse dëmtimi i fibrave të nervit optik ndodh në mënyrë graduale. Sa më i lartë jetë ky person intraokular, që zakonisht ne e njohim si një person normal me një maksimal deri në 20 apo 21 mm zhiva, duke kaluar ky kufi, natyrisht preferojmë në 20 ideali, por duke kaluar ky kufi, shtohet edhe risku dhe shtohet edhe dëmtimi.